Ju përshëndes dëgjues dhe miq të Bruko Broadcast Radio, jemi në emisionin Mjeshtër të dritës dhe të hijes. Sot nisim një vel në lumin Buna, një foto e Edith Durham. Kjo foto mban autorsinë e studiueses angleze Edith Durham dhe është realizuar në vitin 1908 në bregun e lumit Buna. E dokumentuar më së miri nga një letër e Robert Els në 2016 pjesë e arkivit qendror. Në fillim të shekullit të 20, qyteti i Shkodrës kishte gazeta, shtypshkronja, artizanat të zhvilluar, atelje fotografike, trupa teatror dhe muzikor, shkrimtar dhe poet të njohur dhe natyrisht me qindra dyqane ku vlonte tregtia me jashtë dhe brenda vendit, qarkullimi prodhimeve artizanale, bujqësore dhe blektorale, bëhej me rrugët e vjetra toksore, por edhe me ato lumore nëpërmjet lumit Buna. Po ashtu duhet vënë në dukje se nëpërmjet liçenit të Shkodrës zhvilloi tregti edhe me malin e zi, që në saj të Bunës edhe mallrat e shtetit të vogël Slav të lidheshin me detin Adriatik. Buna, arterie e rëndësishme. Një arterie rëndësishme e Shkodrës dhe e Krahinës për qarkullimin e njerëzve dhe mallrave ishte edhe lumi Buna, latinisht Barbana, serbisht e quajtur Bojana. Ai ka gjatësinë rreth 44 kilometra dhe është i vetmi lum shqiptar i lundrueshëm, qysh nga burimi e deri në det. Buna buron nga liçeni aty pranë me emrin e qytetit. Buna shërbente edhe për mbartje të njerëzve, kafshëve dhe mallrave brenda Krahinës, sepse lëvizja lumore ishte më e lehtë, më e lirë, por edhe më e shpejtë se sa ajo toksore. Shkodra nëpërmjet Bunës lidhej me linjat detare tregtare të botës së jashtme. Fshatarët e vendbanimeve që lagte Buna në të dy anët e saj kishin mësuar në atë kohë të përfitonin edhe nga forca e erës për të lëvizur me lundrat e tyre, që përgjithsisht thirreshin sule, kryesisht kundra rrjedhjes së tij. Këtë e vërteton mirë edhe fotoja e Durham që po marrim në shqyrtim. Kjo foto ndodhet edhe në botimin anglisht. Miss Mary Edith Durham e publikuar nga Ministria e Kulturës Tiranë më 2014. Aty në faqen 92 ajo shoqërohet me poshtë shënimin një vark me vela në lumin Buna, një burr në kiç të varkës, pemë në sfond. Shtojmë se Durham ka vizatuar edhe një skic mjaft të goditur të kësaj fotoje, veprimi hasur edhe për disa shkrepje të tjera të saj. Skica e varkës, me vel të hapur, paraqitet edhe në faqen 30 të përkthimit shqip. Lufta për Shkodrën të Durham, botuar nga Argeta LMG, Tiranë 2017. Skica ka poshtë 3 gërma, Med, pra Mary Edith Durham. Edith Durham edhe në fotografinë shqiptare. Aty nga fillimi i shekullit të kaluar, trojet e banuara nga shqiptarët, atë botë ende në sundimin Osman, i vizitoi një studiuese angleze me emrin Edith Durham, që daton 1863-1924. Ajo kishte pasur probleme me shëndetin në vendlindje dhe e këshilluar nga mjeku i familjes, ndërmori një rrugtim të gjatë jashtë Anglisë, kryesisht në disa vende të gadishullit të Ballkanit. Durham kishte ndjekur studimet për pikturë dhe vizatim në Akademinë Mbretërore të Arteve në Londër dhe ishte pjesëmarrëse në disa ekspozita. Robert Els zbulohet koleksioni shqiptarët e Edith Durham në 450 foto
në Gazeta Mapo 2016. Ajo udhëtoi disa herë nëpër Shqipëri dhe kur kthehej në atë dheun e saj, bëhej një mbrojtëse e madhe e çështjes së pavarësisë së Shqipërisë. Gjatë konferencës së paqes në Paris, në vitin 1919, Durham ndodhej bashkë me miqtë e tjerë të shqiptarëve pranë delegacionit ton, duke e mbështetur fuqimisht çështjen e kufive të Shqipërisë. The British Council, Kralica e Malsorve, 1996, e dokumentuar në faqen 26. Shënojmë se në fillim të shekullit të 20, Durham ishte përkrahase e flakët e serbëve. Mandej, duke njohur mirë historinë, u kthye në një shqiptar o madhe të zjarrt. Nga do ku shkoi, në tokat shqiptare, ajo u prit me dashuri nga vendasit. Kështu më 3 gusht 1914, Durham u nderua nga Bashkia e Vlorës me titullin Qytetare nderi e Vlorës. Gazeta Jeta e Re, 1 shtator 1938. Në veriun e vendit u quajt edhe Mbretresha e Malsisë, ose Kralica e Malsorve. Po ashtu, Faikonica e ka quajtur mikesha e përjetshme e shqiptarëve. Ndërsa, në vitin 1928, mbreti Zog e dekoroi Edith Durham me urdhri i Skënderbeut, The British Council, një libër i cituar në faqen 24, dhe më pas nga mërgimi, në vitin 1944, kur Durham u nda nga jeta, ai shkroi për të. Ajo na dha neve zemrën e saj dhe fitoi nderimin e malsorve tanë. 70 vite më pas, më 2004, presidenti i Republikës së Shqipërisë, Alfred Mojsiu, e quajti Edith Durham një nga personalitetet më të shquara të botës shqiptare të shekullit të kaluar. Prej kohësh, një shkollë e njohur në qendër të Tiranës quhet Shkolla Edith Durham. Emrin e saj të nderuar e kanë edhe rrugë në disa nga qytetet shqiptare, si Tirana, Shkodra, Vlora, Durrësi, Elbasani, Prishtina e Kosovës, Prizreni në Kosovë, Ulqini në Maltëzi e tjerë. Po ashtu, Edith Durham është femra e parë që paraqitet në pullat e postës të Republikës së Kosovës. Një pjesë e krijimtarisë së Durham për shqiptarët është botuar disa herë në gjuhën shqipe, gjithashtu për të janë shkruar edhe 2-3 studime monografike me vlera të spikatura. Për veprimtarinë e Edith Durham në dobi të shqiptarëve janë organizuar vitet e fundit edhe sesione shkencore e kulturore në Shqipëri. Opusi i saj, me foto të Shqipërisë dhe shqiptarëve, rreth 450 foto të viteve të para të shekullit të kaluar, ka vlera të veçanta për studiuesit e sotëm, vendas dhe të huaj. Në ato foto, ajo ka lëvruar thuajse të gjitha gjinit e saj, peizazhin, portretin, historin, dokumentin, etnografin, geografin, jetën sociale, por gjithashtu edhe fotografin e artit, një shembull par excellence është edhe kjo që diskutojmë. Për këtë përveç studimeve për art, atë e ka ndihmuar edhe njohja e mirë e mendësisë së shqiptarëve, e psikologjisë të tyre, por dhe të jetuarit miqësisht për një kohë relativisht të gjatë midis tyre. Po ashtu, veç të tjerave, ajo ka fotografuar me dashuri botën shqiptare dhe jo ftoftësisht, si mjaft fotograf kalimtar dhe turist këtu. Foto e velës në Bunë. Edith Durham ishte përgatitur me kujdes për udhëtimin e saj larg vendlindjes.
Ajo përveç teshave, sendeve vetjake, veglave dhe fletëve të vizatimit, kishte marrë me vete edhe një aparat fotografik amerikan, Kodak Brownie, të cilin e bleu vetëm 5-6 muaj pas daljes së tij në qarkullim për publikun e gjerë. Këta aparat ishin relativisht të vegjël, praktik në përdorim, kishin një film me shumë poza dhe me përmasa rreth 3.5 x 4 cm, por edhe kushtonin lirë. Natyrisht para nisjes, ajo do të ketë marrë edhe disa mësime praktike mbi përdorimin e aparatit nga ana teknike, sepse për çfarëdo që kuadronte në këndvështrimin artistik, nuk ishte problem. Ajo ishte piktore dhe kishte studiuar artet pamore. Me këtë aparat, Durham realizoi, siç u cek më sipër, rreth 450 foto, të cilat ju dhanë më së pari Institutit Mbretëror të Antropologjisë, The Royal Anthropological Institute London. Një pjesë e vogël e tyre ishin botuar atëre edhe në gazetat angleze të kohës si The Manchester Guardian, Times, Pall Mall Gazette, duke i dhënë asaj vetvetiu edhe statusin e fotoreporteres. Gjithsesi, koha nga shkrepja e aparatit dhe deri tek shikimi i fotove në letër që bëhej pasi ajo të kthehej në atë dheun e saj, ka qenë e mbarsur me kurreshtje të vazhdueshme për çka kishte kaluar nëpër objektivin e saj si artiste dhe si bamirëse. Fotot e realizuara nga Edith Durham rreth një shekull më parë sot ndodhen në arkivat e British Museum, Muzeu Britanik në Londër, midis tyre edhe fotoja jon me përmasa 12.6 x 17.7 cm. Ndër fotot e realizuara nga ajo në Shqipëri, janë edhe disa sosh ku paraqiten kalime lumejsh me lundra të ndërtuara nga fshatarët e zonave buzëlumore. Mes tyre të tërheq vëmendjen fotoja e një barke të tillë afërsisht 10 deri në 12 metra e gjatë, jo trungi gryer, por e pajisur edhe me një vel, e cila lundron në përbun. Suleja, me gjase ngarkuar me prodhime bujqësore, ngjitet përpjet lumit e ndihmuar nga era e mbar që gufon velën. Lundërtari ndoshta i dërgon ato drejt Shkodrës ose fshatrave para saj, për t'i shitura shkëmbyer me mallra të tjera, ndoshta dhe industriale. Nga zhytja e lundrës në ujë mësohet se ngarkesa është e plot. Ajo është e futur në thas të bardhë ose e mbuluar me një material të bardhë. Pjesa më e madhe e fotos, e poshtmja, i përket ujit, lumi bun, ndërsa lart shihet toka me gjelbërimin e dëndur, lundra me velën e fryr nga era dhe qielli. Diku afër boshtit optik të fotos, duket figura e bardhë e lundërtarit që mban drejtimin e ecjes në kiçin e barkës, dhe një tjetër dallohet në bashin e saj. I pari mund të jetë pronari i lundrës dhe i mallit, por edhe vetëm lundërtar që pagohej për transport, dhe njeriu në bash i zoti i ngarkesës. Gjithsesi, përcaktimet e sakta të tyre nuk kanë ndonjë rëndësi të madhe në studimin e fotos. Duke e vështruar me kujdes foton, vërejmë se nga disa valzime fare të vogla të lumit, sikur ndihet lëvizja e tij që rrjedh nga e djathta e shikuesit në të majt të tij. Gjithsesi, sipërfaqja ka një shkëlqim të çuditshëm, i cili jep një pasqyrim të mirë të qiellit të njëtrajtshëm, të pemës në të djathtë të velës dhe të velës vetë. Gjë që fotografja e ka kapur mirë me shkrepjen e saj, të realizuar bashkë në çastin e mbar
aq i kërkuar dhe lakmuar nga fotografët, një nga pjesët më tërheqëse të fotos, padyshim është vela, jo vetëm për formën grafikisht të veçantë, por edhe për drithijen e goditur. Dhe kjo në sajtë ati qasti të mbar që kapi fotografia duke qëndruar buzuit. Nga hija vertikale, brenda velës, kuptohet se koha e fotografimit i përkiste mes ditës, dhe veshja e holl e lundërtarit tregon që stina është e ngrohtë. Ndarja e velës në dritë dhe hije e ndriçon shumë foton, për këtë bindemi nëse përfytyrojmë velën si të ishte e gjitha në hije, pra afër të zezës. Kësaj ajo mund të shkrihej disi me të ertën e thellë të sfondit të gjelbëruar, po ashtu edhe thasët e bardhë të ngarkesës, përveç se i japin ndriçim fotos, me formën e tyre, thuajse drejt vizore, sikur e shtojnë lëvizjen në drejtimin e ecjes së lundrës. Fotoja do t'jetë realizuar gjatë udhëtimeve të shumta, kur ajo nuk e ndante nga dora aparatin Brownie Kodak, dhe si profesioniste shihte gjithçka rreth e rrotull edhe me syrin e fotografit. Natyrisht ajo ka fotografuar edhe përdorime të tjera të lundrave për kalime njerëzish dhe kafshësh në përlumenj, në jug dhe në veri të vendit, por fotoja që kemi ndërduar ka një statur tjetër ku përfshihen historia me mënyrën e jetesës, zhvillimi ekonomik i vendit me estetikën e fotografisë dhe mbi të gjitha të kapjes së çastit fatlum. Po çfarë bën shumë të veçantë këtë foto të realizuar mbi 100 vite më herët, ndër të tjera ajo nuk është e porositur, por shkrepje e çastit. Pra gjithçka në të është e natyrshme, pa inskenime dhe pozime modelesh. Fotografen Durham ndoshta e ka tërhequr lundra e ngarkuar, por sidomos vela e fryr nga era. Dhe së dyti fotoja nuk paraqitet një lundër me vela me njerëz që shëtisin mbi lum për piknik as bavitje, por një mjet transporti, pra jo për argëtim personash, po me njerëz që punojnë, duke i dhënë këndvështrimin social. Në foto hasen të gjitha tonalitetet e gamës bardhëzi, prej të bardhës së pastër, qielli, lundërtari, thasët dhe deri tek e zeza e plot gjelbërimi djathtas fotos. Dhe kjo tregon aftësi teknike dhe fantazi të Durham në lëmin e dhomës së errët. Veprimtarive të shumta të anglezes Edi Durham në dobi të çështjes kombëtare shqiptare, si politikane, bamirëse, studiuese, shkrimtare, antropologe, vizatuese, duhet t'i përmendet edhe ajo si fotografe, që ndonë se këtu e rendit e fundit nuk është më pak e rëndësishme. Për këtë Edi Durhamit ndoshta i takon, siç u përmend edhe në 2 fjalë, me marrëveshje fjalë konvencionalisht edhe një vend në historinë e fotografisë shqiptare, ndër fare pak të huaj që mendohet se meritojnë këtë status. Kjo edhe në sajt të një vele të madhe që shtyn një lundër kundër jetës së bunës, dhe që ajo e ka përngrir me aq shumë art dhe dashuri në foton së cilës duket se i përshtatet fare mirë titulli Një vel në lumin buna.